Kohët e fundit gryqderdhja e bunës në Velipoj po një disa ndryshime interesante. Dinamika e saj është e madhe. Kjo bëhet e ditur nga gjeografi Ervis Krymi i cili thotë se abrazioni detar në Velipoj ka dëmtuar një pjesë të madhe të tokës. Buna ka një dinamik të jashtëzakonshme gjeomorfologjike. Fenomeni është me dy impakte. Impakti i parë është via bregetare në afërsitë të dardhës së bunës, domethënë që ka një abrazion detar jashtëzakonisht shumë të madh. Një problem shumë i madh sepse kemi domethënë një humje toke të jashtëzakonshme. Fenomeni i dytë është pikërisht domethënë gryqdardhja e bunës dhe krijimi i një ishulli ose shputja e kësaj pjese toke në veprimtari të fuqishme të valve detare. Po ashtu, edhe sedimentimet e jashtëzakonshme domethënë që sjell buna që ka edhe sedimentimet e drinit domethënë, bëhet fjalë për lumin buna. Një lume resurse jashtëzakonisht shumë të mëdha, duke qenë se është edhe një brez ndërkufitar midis dy shteteve dhe merr rëndësi gjithnjë edhe më të madhe. Në Velipoj, si shkak i këtyre fenomeneve, janë krijuar dy ishuj të vegjël. I pari është nga gryqderdhja e bunës për në qendër të plazhit dhe tjetri ndodhet në mes të ujit. Njëri prej këtyre ishujve i cili ka dalë në sipërfaqe është kryesisht përpara dy javësh në gryqderdhjet e bunës. Ai tjetri që është thënë edhe nga studiuës të tjerë, domethënë ndodhet rreth 300-400 metra domethënë në det. Fenomeni i abrazionit mendoj se është një diçka shumë negative. Jashtëzakonisht shumë negative. Kemi humje toke të madhe domethënë nëse flasim në gryqderdhje, në afërsi të gryqderdhjes së bunës. Sipas profesor Krymit, për këto fenomene duhen studime serioze dhe një vëmendje më e madhe për lumin buna. Duhet të marrëmi më shumë seriozitet për këtë çështje, domethënë sepse është një pasuri jashtëzakonisht shumë e madhe. Dhe sidomos buna, të gjithë gjatësinë e saj kërkon një monitorim të jashtëzakonisht shumë të madh. Ndoshta do të ishte nevojshme krijimi edhe disa stacione matje deri në lidhjen e saj domethënë në detin Adriatik. Këtu gjendet krahasimi i hartës së vjetër me atë të re në gryqderdhjen e bunës. Vimzimi me ngjyrën Leila është bregdeti i sotëm në Delta Bunën, duke treguar qartë pjesën e madhe të tokës që ka shkaktuar dëm nga abrazioni detar.